Një shkrim i profesorit Ganim Mehmetaj duket se ngacmon në lidhje me ndërtimin e xhamive 800 deri në 1000, thot profesori, ndërkohë që ne na mungojnë ato shkollat, kopshtet, ambulancat, spitalet, të cilat janë në kushte të vështira, teatro. Dua vetëm një sekuencë që të lexoj. Supozohet se shumica e lagjeve dhe katundeve të Dardanis nuk kanë ambulanca, kopshte kënde lojrash për fëmijë, nuk kanë shkolla fillore, ndërsa ngre kokën lart në qell një ose dy xhami ku janë shpenzuar disa miliona euro. Shumica e qyteteve dhe kryeqytetet kanë mungesë spitalesh, spitalet e janë të vjetruara, por qyteteve nuk u mungojnë xhamit me 2-3 minare me çmime 10 miliona euro. E njëjta gjendje është edhe në Shqipëri, thot profesori. Shkrimi është goxha i gjatë për gjithë ata që janë të interesuar, ne do ta kemi her pas here për të na shoqëruar në ekran. Megjithatë duam ta diskutojmë pak. A duhet të ketë kaq shumë? Në radhë parë, a ka? Kush i ka dhënë këto leje të ndërtimit? Sa janë shpenzuar për këto godina? Kush shpenzon? Shpenzojnë qeveritë, pra po. Janë merren nga taksa paguesit apo janë investime nga vendet e të huaja, pra vendet të tjera? Mbetet për të diskutuar. Do kemi mundësi ta flasim me Entela Hidrin. Përshëndetje, mirë se vjen. Ilaim Zekën e kemi, vazhdojmë ende ta kemi në studio profesorin Ganim Mehmetajin, që edhe ka ngacmuar autor librash. Përshëndetje profesor, mirë se vjen. Mirë se vjen. Ndërko, kemi Arban Axharën në këto momente në lidhje Skype nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje. Përshëndetje gjithve. Mirë se vjen. Më konfirmon në regjia, po kemi edhe Olsi Jazexhin, historianin. Përshëndetje. Olsi, mirë se vjen. Salam aleikum gjithve. Ta nisim diskutimin. Profesor, ku ngacmuat për të bërë këtë shkrim? Dhe pse e qini ka shqetësuese? Kosovë. Është shqetësuese sepse kjo është një riislamizim i Kosovës në këto 20 vjetë të fundit, si dhe mos në 10 vjetëshin e fundit, në kohën kur në Kosovë ka një varfrit të skajshme, dhe më thonë, edhe shteti nuk investon sepse nuk ka mundësi, po edhe ka korupcion. Prandaj këtë zbrazësi të madhe institucionale, këtë varfrit të skajshme e ka shfrytzuar shoqatat islamike, të lishme dhe të palishme, me të kaluar të dyshim dhe vëmëtari po ashtu të dyshim që financojnë një të pakursyer në Kosovë. E marim një shemull që ma tha njëni pas e vërtetova dhe vetë. Vetëm nga aeroporti i Prishtinës, në Prishtinë, që është dikon 10 km, janë 18 xhami dhe të gjitha janë skaj rrugës. Do më thonë, këto janë xhami strategjike ose politike, sepse nuk janë xhami për të falur në to. Ato duhet të shihen, të shoh bota, që janë xhami dhe asgjë tjetër, sepse pjesa më e madhe e tyre nuk janë të zbrazë, nuk falen në to, po grisin minaret lart dhe dëshmojnë diçka që nuk është reale. Pra, domethënë që ne nuk jemi vend islamik. Ju e mendoni që është politike në një farë forme, sepse nuk ka shumë besimtar për të shkuar në këto xhami? Nuk ka besimtar, sepse është një deklarat e kreut të Bashkis Islamet të Kosovës që thonë vetëm 2% e muslimanëve të Kosovës falen në gjami. Do më thonë, ata e të shqetsuar se vinë pak besimtar, e këndej kemi mbi 826 gjami që e ndërtuar, e tjera të pritë të rindërtohen ose të ndërtohen. Dikun rrëthnimi i gjami e në realisht në Kosovë. Profesor, do më thonë, është një e stisur është. Po, pse thoni strategjike, pse e stisur, përse duhet të shihen këto? Kush është qëllimi që fshihet pas gjithë kësaj, si pas jush? Shqeqa, këto shtetit islamike, ose shqeqatat islamike qëllimisht e kanë marrë një hard geostrategike të Kosovës, dhe të e kënë kudë në rrugë kryesore, në magistrale, do të e marrë më dhe shemblën nga Morini në Kosovë. Dhe më dhe në gjitha të rrugë kryesore, gjamit, purët moderne, do më dhënë të shtrejta, edhe kam vërtetua që në to nuk shkojnë asë njëri, po shihën rrugë, do më dhënë, qëllimisht ata që i kanë ndërtuar këtë gjami, kanë ndërtuar që ta bindin e Evropën që ky shtet është shtet islamik, edhe prandej mendej që këto nuk e në gjami për besimtar, po e në gjami politikë. Edhe një detaj tjetër për pare se që ta shtrim pak edhe, profesor, ta shtrim pas edhe me parat e shpenzuara ka shumë që nuk klasifikohen në ambjente kulture, në kopshte, në shkolla, në qerdhe, etjere, etjere, apo fakti që ka shumë dhe kjo strategji që mendoni ju që po ndiqet? Pa
Parat nuk janë të Kosovës, domethënë parat janë të shoqata islamike ose shtete muslimane të Arabisë Saudite ose Kuwaitit ose Katarit apo shtete të tjera, domethënë nuk më dhipsen parat sepse ata i kanë llogaritë si të tilla që ta përhapin islamin në formën e tillë dhe i kanë parat nuk i kursejn. Është çështja më më shqetëson sepse japin vulën shtetit të Kosovës, po dhe Shqipërisë vulën në një shtet islamik që nuk është, domethënë pjesa dërmuese e popullatës janë laik, do më thot, as nuk janë besimtar, as nuk shkojnë gjami, as nuk e kanë atë konfiguracionin e shtetit musliman. Pra ndej që limja është jo pse... Shpëndrona të para, po pse jepit një mund e gabuar. Nuk pasqyrojnë në realitetin e Shqipërisë dhe Kosovës, si pas mendimit. Është shumë vërtet, është fatkesia, po. Për të përfshirë pak Entelën edhe Mirajimin. Entela, si e ke parë shkrimin e... Atëherë, e kam lexuar me thënë drejtën, e kam segmentuar në shumë pjesë. Ne përdorim një shprehje, kali falur nuk shikohet nga dhëmbët, që do thotë një investitor vjen dhe investon në diçka që ai ka interes, nëse një person çohet edhe sjell investime për të ndërtuar një katedrale gjigande në cilën do hyn 15 veta, dhe kundrejt të gjitha konfirmimeve, kontrolleve etj. Etj. Edhe për ato 15 veta mund të ndërtohet një katedrale për sa kohë. Po vetëm dyja ekzistojnë. Se investitori për atë që ka interes. Jo, që të jo, vetëm të mbaroj aty do të shkojmë, të lutem, aty do të shkojmë. Atëre, investitori ka investuar për atë që ai është shef në interes, të thuar që populli shqiptar dhe populli i Kosovës janë populli laik është njëra gjë, laiciteti është ndarje institucioneve fetare nga institucioni shtetëror, që do thotë institucionet fetare nuk kanë ndikim mbi legjislacionin, mbi vendosjen, mbi qeverisjen. Kjo nuk do thotë që nuk kanë identitet fetar të një fete caktuar. Ne po të shikojmë studimet të paktën në Shqipëri, nuk janë as përqindje të vogla sa që thuhet në këtë artikull dhe pjesa më e rëndësishme, vetëm në Elbasan janë ndërtuar 3 qendra shëndetësore me këto fonde, janë mbi 80.000 shkolla në të gjithë vendin dhe institucione arsimore dhe mjekësore. Pra, nuk kanë janë ndërtuar vetëm gjami. Dhe janë ndërtuar 8.000 gjami, janë ndërtuar 80.000 institucione shëndetësore shkollore. Entela, të lutem. Mundem? Okej, okay? Sepse kam këtë të drejtë besoj. Por derisa jam në këtë pozicion. Në artikull thuhet nuk është ndërtuar asnjë. Jo, duhet të pyes për artikullin. Sapo the, investitori për atë investon për atë që ka interes. Patjetër. Po interesi qytetarëve të këtij vendi ku vjen të ky investitori apo kjo shoqata nuk llogaritet se ky vendi, le të themi qyteti, shteti, nuk ka rëndësi fshati, mund të ketë interes dhe nevojë më bazike, qendrën shëndetësore, kopshtin, shkollën, teatrin, qendrën kulturore. 80.000 qendra shëndetësore dhe shkolla në gjithë Shqipërinë, qendra të cilat ndoshta nuk e kanë vulën e institucionit arsimor fetar, por janë investuar, janë hedhur lekët, hapet shkolla dhe ata largohen, nuk ka pse të qëndrojë një vulë aty në këtë institucion. Ato e din shumë mirë drejtoria arsimore, institucionet mjekësore, se kush ka investuar mbi këto institucione. Dhe ideja është këtu, një person që ka për qëllim, le themi, një investim të caktuar, vjen ja paraqet shtetit tënd, i cili e pranon, është eftërsyeshme, i sit fondet e tjerë e tjerë. Do me thënë, nuk vjen për të reguluar qatin tënde, për shëmbull, ne duam që me këto fondet të ndërtojnë teatro. Entela, për qëfar vjen një investitor për të ndërtuar? Me thënë drejtë, nuk mund t'i hy këti loj diskursi, se unë nuk kam punuar ndo njerë me investitor të uaj. Nuk e kam të informacion. Nuk e kam të informacion. Kur i referohesh një investitori dhe e quan investitor, me të drejtë bëm pyetjen. Një investitor vjen dhe ndërton një biznes. Se duhet ndërtoj një xhami? Jo, këta që e donator në fakt, jo investitor. Oh, okay. Donatori donon dhe dhuron një fond të caktuar për atë gjë cilën ai ka planin e tij, ka strategjinë e tij, ka le të themi agjendat e veta. Kjo ndodh në çdo lloj gjëje. Pra nëse është një artist që mblet fondën, normalisht do ndërtoj një teatr. Okay, okay. Nuk e kanë ndaluar njëri në Shqipëri njerëzit të ndërtojnë teatre. Okay. Madje gabimi që ka qenë mund i kenë ndaluar të prishin teatre. Por unë mendoj që shqiptarët në 50 vite është mbjellur një ateizëm i shtirur. Për shqiptarë e ka dashur pjesën e shpirtit. Do ta bëjmë direkt diskutimin, po doja vetëm pak se mund të thotë se xhamia për këtë ka pas nevojë. E di që do më jap leje Milaimi. Arbanën duhet përfshi se duhet që të largohet, nuk do mund të qëndroj dot gjatë. Arbana, si e ke parë ti shkrimin e profesorit? Qëndron ajo çfarë thotë Entela, si e komenton, si e ka parë? Nëse unë mere me këtë temë tash gati 10 vite, qysh në 2012-ën, dhe investigimet e mija janë shtrirë në gjithë Ballkan, mirë po dhe në disa shtetet të Evropës. Për te organizatave islamiste, kjo është një agendë geopolitike, kemi Rusinë e cila vazhdimisht investon në Serbi dhe kemi Turqinë tash së fundmi që ka
Bosnjën, Kosovën, një pjesë të Maqedonisë dhe të Shqipërisë një interes strategjik e agjendës së tij islamiste për të shantazhuar Evropën për interesat të tij politike. Foli profesori për investimet, për të hollat, unë kam investiguar me lista, me dhëna dhe dua të them se gjatë punësime unë kam pas një ndimes të madhën nga imam shqiptar nga Kosova, cilë kanë qenë të mlefosur se qëfar për ndodhë me këto agenda dhe ndikimet jashtë. Të mlefosur për qëfar? Gjamia Sinan Pashës në Prizren, vjen organizata tika shtetërore Turqisë, bën renovimin dhe lërgën imamin shqiptar nga aty dhe zëvendësën me imamin tërk. Pra, për te i asaj se qëfar profesori fol në shkrimin e ti me të drejt për ndërtimin e shumë gjamive, është një agent tjetër e cila në 10-15 vitet e fundit dhe të parët të cilët kanë qenë të atakuar nga kjo ideologi ekstremiste kanë qenë vetë muslimanët më të hapur në Kosovë. Kemi pasur imam të rahur nga këto grupe ekstremiste, kemi pas grupe fetare liberale të cilat kanë pa problem se të pëndrën kjo ideologji po sjell diçka të re. Pra, Arbana, ti mendon që po vjen, domethënë, këto janë grupe ekstremiste të cilët ndikojnë edhe hapin. Këto kanë qëllime të tyre të cilat kanë nuanca ekstremiste, them diçka. Çfarë ndodhi në 2013, 2014 dhe 2015? Patëm 303 cilët ju bashkuan shtetit islamik. Mosha mesatare diku 23 vjeç. Gra, cilat ju bashkuan shtetit islamik, kemi pasur një vajzë të re 23 vjeçare, cila ka udhëhequr kampet në Siri. Pra çfarë ndodhi? Nuk u rekrutuan brenda NATO-s këta tre. Qysh nga përfundimi i luftës, në fillim erdhen nga Arabia Saudite organizata, cilat filluan të punojnë me fëmijë të moshave të vogla dhe ata u rritën. Dhe ishte befasi për mua, nuk ishte befasi sepse kisha nisur të merresha me këtë temë. Mirë, po për të tjerë çfarë ndodhi? Ky numër ka. Pra ka filluar ndikimi që kur ishin fëmijë thua, nëpërmjet këtyre organizatave dhe më pas i rekrutuan. Po, qysh në 1999. Tash kemi një tërheqje të Arabisë Saudite dhe kemi një vëmendje apo një fokus më të madh të Erdoganit, i cili nuk ka vetëm Kosovën, ka edhe Bosnën, ka... Qfar më ka shqesuar fakti? Në fillim është koncentruar kryesisht në përgjami. Ne dim se si ka dalë Kosova nga pas lufta, me varfri ekstreme dhe në mos vëmendje qoftë edhe të prindve, sepse nuk ka pas komoditetin të marrin vesh se çfarë po ndodhë. Gjithë ishim të fokusuar në korrupsion, sepse patëm elita politike të cilë po ashtu shfrytëzuan këtë momentum për të pasuruar dhe për të rritur ndikimin, dhe të njëjtën kohë nuk kishim vëmendjen e këtyre organizatave dhe apo të liderve politik të këtyre shteteve. Çfarë ndodhi gradualisht? Patëm afërsinë për shembull me Erdoganin me të krerëve shtetëror si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë, dhe pos xhamive nisi ndikimi marrja e aseteve kryesore dhe ne dim se asetet kryesore në Kosovë dhe Shqipëri u janë dhënë Turqisë. Sot kemi... Kur thua, për shumë, na jep një rast konkret, kur thua asetet kryesore? Aeroporti, distribucioni energjisë, cilat ju dini dhe shumë mirë se çfarë, cilat kanë qenë konsorciumet që ju kanë dhënë nga Shqipëria Turqisë, afërsin e Ramës, afërsin e Thaqit. Kemi tashti edhe tashti kemi partin politike në pushtet cilët janë shumë të afër me këto linja me Turqinë. Mua më shqetëson fakti sepse Erdogani është një diktator i cili sot ka në përburgje qindra gra shtatzan me fmi, qindra gazetar shëshqin civile, është në afërsit madhe me Rusin, ta vetëm tash se fundi patëm një reagim të administratës Biden, ku thot do të rrisim sankcione sepse ende po vazhdojmë. Arbana, mos fokusoni të zhvillimet ndërkombëtare dhe kaq politike. Ne jemi qytetarë, na shqetëson kjo gjë apo jo, që ka një numër kaq të lartë xhamish dhe profesori pretendon që nuk shkon asnjëri aty. 18 xhami nga aeroporti deri në Prishtinë, thot ai, dhe janë më shumë për të krijuar idenë një shteti. Ka rritje të numrit të besimtarëve, sidomos gjatë festave ne shohim në qendër të Prishtinës ku falen edhe në rrugë. A bëhet kjo propaganda? Mirë, edhe ne kemi parë këtu në Shqipëri, po duhet bëhet në proporcion. Ashtu siç bëhet proporcioni, domethënë çdo plan urbanistik për shembull, ti e ndan ku duhet të ketë një objekt kulti, sa shkolla duhet të ketë bazuar tek një numri popullsisë patjetër, demografisë. Numri i besimtarëve. Për të bërë pak ngacmime, Arbana, të lutem. Se dhe Olsi do kërkon ndërhyrje. Unë
pajtoj plotësisht me Prufen, edhe kam dje karbonën e kam kolege, që ka rryma ekstremiste edhe kam thonë publikisht, që për vitet ardhshme Erdogani është rreziku më i madh i sigurisë të Evropës. Do të thonë, Erdogani ka më qenë prietar i rrezikimit të sigurisë kombëtare për Evropën, por nuk është barometër matës se sa njerëz falen për festën e Bajramit, sepse në Bajram unë për shembull shkoj në çdo mesh në kishë e shkoj edhe në Bajram. Do thotë plot njerëz falen thjesht për rituale. Komunizmi në Shqipëri për 50 vite që shta zonja me shumë të drejtë që zhduki dy gjëra fundamentale, prunën private dhe besimin te Zoti, besimin te Zoti, me këtë Enver Hoxha dhe regjimi kaluar krijoi një boshllëk dhe një vakum shpirtëror, te cilin ne tash po e mbushim me lloj-lloj gjërash. Dhe njëra prej këtyre fenomeneve është ndërtimi i këtyre xhamiave pa asnjë kriter, ku mbrapa ndërtimit të xhamiave, po edhe të kishës ortodokse në qendër të Tiranës, fshihet një korrupsion shumë i madh. Ata politikanë që i kanë dhënë grekëve leje ndërtimi të kishës ortodokse greke në qendër të Tiranës, do të thonë kanë bënë mbi bazën e korrupsionit. Ne në Kosovë, ja po për me mbështeta... Nëse duat përfshi pak edhe Olsë. Po e përfundoj se respektoj kohën televizive. Po do kesh mësi prapë, po e vazhdojmë. Profesorin me e mbështet. Nga 120 xhamin në Kosovë, para lufte, ku kemi pas një islam supermodern, në bas lufte e ndërtu 820 xhami. Në fshatin tim, ku gjyshim ka qenë imam xhamie, dhe për informacionin e juj, të partë e mi kanë qenë katolik. Preka, nga preka është bo prekozja dhe mjasharit. Preka, obra dhe luta kanë qenë tre vlezër që kanë ronë nga Molizi në rofshin e Kosovës. Kjo histori, këtyre radikalve... Sa ka në fshatin e gjyshit tuaj, që ka qenë imam? Sa xhami ka sot? Sot, vend që me u renovu xhamia vjetër, është ndërtu për qëllime ekonomike një xhami e re. Dhe nas njëre nuk falet askush. Profesori ka shumë të drejtë. Olsi po qesh gjatë gjithkohës, kështu që na duhet na shpjegoj këtë reagimin e tij, domethënë. Eriona, faleminderit për këtë debat interesant që kemi bërë sot. Por më duket se po i bëjmë një padrejtësi komunitetit ortodoks. Pse? Në studion tuaj keni tre kosovar që kanë braktisur fen e gjyshërëve të tyre dhe janë konvertuar në katolik. Kemi Ganiun, që nga Gani Mehmeti, që ka embiemër turk, është bërë katolik. Kemi Milaim Zekën. Është shpifje, sepse unë nuk kem konvertuar në asnjë fe, më falë që ndërhy. Do të thonë, unë jam ai që kam qenë. Mirë, Gani, unë të dëgjova, tani do lësh mua të flasë. Kemi Milaimin që po... Me vjen keq, vetëm duhet ta ndërprej shpifjen. Unë nuk i takoj asnjë kishe, asnjë xhamie. Gani, sepse po të thrasin profesor këta në studio, po ti nuk e profesor, unë jam profesor, dhe unë kam një regull me studentët e mi. Kur flas, i bëj që kur të flasim me regull dhe të respektojmë njëri tjetër. Tani, kemi Milaimin, që po thot kemi qënë katolike dhe tjere, kemi edhe Arbanën, e cila bashkëpunon... Ve që dhe thash që gjyshim ka qenë Hoxha, thash? Po, imam xhamia. Po, më herë t'i që... Po zdi pëse hënë gjera personalet njerëzve në vend që me u përgjigjën pytje. Më falë, unë të respektova. Po edhe unë po të respektoj, dhe shti po hënë, më falë, qështja besimit ashtë 100% qështje personale. Nuk lejoj ty me folë për besimin fetar timin asë profesorit asë Tarbomës. Po ju ja kini fshi trunin studenta, profesor tili ju ja fshini trunin. Ne këtu, ne këtu. Studentat kur të flasin pak. Profesor, dëgjoj studentat kur të flasin. Mos fol për gjona personale, për besim fetar të njeriu. Aja është e shajt. Po ti po flet për besim. Unë do të besoj në lup. Sulmove komunitetin. Jo, po ti ja fute me sulme prej fillimit. Vazhdo. Vazhdo, po mos sulmo. Vazhdo, po mos sulmo. Vazhdo. Kemi gjithashtu edhe Arbana Xharrën, e cila prapën te Arbana. Çfarë? Shqip, nuk përgjigjesh pyetje, po shkon te Arbana në Washington.
A do më lësh të flas? Po jo më çfarë dëgjumi, unë as nuk kam dëshirë me dëgjuar. Do të reflekton tek Arbana, po detajo. Jo, pra nuk reflekton. Ai let përgjigjen pyetjes së Arbanës. Si mendimin tënd patjetër e ke gjithë hapësirën, por mos e bëj personale. Ne kemi tre persona që po sulmojnë komunitetin musliman dhe ortodox. Krejt e pavërtet. Olsi, krejt e pavërtet. Se do ta argumentosh. Jo, të lutem, krejt e pavërtet. Pse i quan, pse i quan Milaimi? Sulmojnë ndërtimin e kishës ortodokse në Tiranë dhe tha ajo është ndërtuar me korrupsion. Po mëre, edhe xhamive, edhe të kisha. Më lë të flas, më lë të mbaroj, pastaj flit. Edhe pak edukat, se je në kamera, nuk je në katunet e Kosovës këtu. Kupton? O, ti më di, ti e kishe marrë çmimin Nobel me qenë katunar i Kosovës. Pa pishet ti racist, edhe ai perceptimi yt fys ndaj katunëve të Kosovës, apo shet që ti ke tendenca raciste ndaj pjesës tjetër që ne jemi shqiptarë. Edhe ti, do më thonë, duke unis nga ky racizmi yt ndaj katunit, ndaj kosovarve, prandaj po flet budalla leqe këto. Edhe turp të kesh ti me konë profesor. Unë ligjerat e. Jo, të lutem, Olsi, pa ofendime, lutem. Unë nuk ofendojnë për i teje. Unë së ofendojnë për i teje. Më gjithë të flasë dhe mos më ndërprit. Do të ndërprej sartë që folë për zona personale. Të tre ju këtu në këte emision, po sulmoni komunitetin ortodoksë. Nuk ka e vërtet. Sulmuat katedralin ortodoksë në Tiranë. Së është të vërtet. Nuk folët asë një gjë për ndërtimin e katedralis katolike, edhe pse janë quar intelektualet kosovar me Rahmetli Muhammed Seharova mbiemrin dhe kanë protestuar atyre kur u zaptua në mënyrë ilegale qendra e Prishtinës për të ndërtuar një katedrale katolike, nuk po përmendet ato që po bën Izraeli në Kosovë duke u marrë pronat kosovarve në Prizren e tjerë dhe në anën tjetër po sulmohet komuniteti musliman. Por ne duhet të themi edhe një gjë tjetër që po ndodh në Ballkan. Në Ballkan kanë ardhur rryma ekstremiste izraelite zioniste, persona si kur Alon Ben Mir, David Phillips, të cilët bëjnë agendën e shtetit të Izraelit kundër botës muslimane. Jo, po e shëzoni mikrofon që ti sulmoni një shtet tjetër pa asnjë arsye. Është një shpifje që po e bëni një shtet që po e sulmoj kam un komunitetin musliman kur un jam i besimit musliman. Tani, kosovarët janë popull katedralja, që janë katedralja Prishtinës. Dhe kosovarët kanë të drejtë që t'i falen Allahut dhe të ndërtojnë xhamira. Ktu po sulmohet shteti më miqësor që është me Kosovën, që i mban me investime kosovarët, por edhe ne në Shqipëri, që na kanë ndërtuar dhe rikonstruktuar universitete, duke filluar që nga Universiteti i Durrësit, ku unë kam dhënë mësim, Universiteti i Elbasanit, Universiteti i Tiranës, dhe ajo është Turqia. Në anën tjetër, këtu nuk po flitet për rrezikun që Izraeli po jep Kosovës, duke nxitur ekstremizmin anti-musliman, nuk po tregohet për rrezikun që administrata evangjeliste, zioniste e Trumpit i dha Kosovës, e cila ka konte... Ku, në disa fakte, disa të dona për këto që administrata e presidentit Trump detyroi Abdullah Hotin, pasi Richard Greenelli bori grushtin e shtetit, detyroi që Kosova të bëhet vendi i parë në botën myslimane që të çoj ambasadën e saj në Jeruzalem. Edhe duke bërë edhe Kosova u armisua në botën e islamit. Po fol se zëvendës Erdoganit. Olsi. Po, vazhdo, jepi gaz pak. Se sa zëvendës i Dobriça Qoshiçi i Vučićit dhe i Slobodan Miloševićit. Okej, ndërsa ndërsa. Sidomos ju elitat titiste dhe jugoslaviste, ju keni një urrëtie pafetike për popullin tuaj, për fen e katundit të Kosovës. Ju urrëni po më fal, më fal vetë. Kjo është dëgjo, ojse, dëgjo. A di sa mjera një? A din ti që ty ta ka tredh trunin në Enver Hoxha? Ti më fol për Miloševićin, kur Miloševići mu mi ka vro familjen, e unë kam qenë pjesë e luftës me krejt këta që po flasin, edhe Arbona, edhe profesori. Ti në qoftë se do në Erdoganin, vazhdo fol për Erdoganin, po mos fol për neve. Me Adeni Asharin, vla,
Mos fol për neve, mos fol për neve. Se ti po shihet ti racist. Juve kosovarët, Turqia. Po na unë nuk jam kosovar, unë jam shqiptar. Unë jam shqiptar. Racist kundër arabëve. Dhe ju në studio aty jeni një grup ekstremistësh katolik që vetëm lehni. Në studio katolik në emrin e Mila. Jo, jo, ke lehni në studio, si ke lehni në studio. I orientalizmi sërb. Orientalizmi sërb. O, o, me qiftin ta. Jo, jo, jo. Kundër lutem mos e nxit mos e. Tani do marrim kohë, do marrim kohë për komente fushë. Po, okay, unë po. Olsi, olsi të lutem. Ata që të ftuar, nuk do të flasin, ndërsa ne nuk të po. Të lutem Olsi, dalim pak, të lutem. Ne nuk duam që të bëjmë një kërkesë dhe të flasim me regjim për ta ulë volumin në studio, se po i lëm hapësirën që të gjithëve tani. Po nuk po kemi mund të flas më djalë. Po të kemi mundësi tani, po të kemi pra mundësi. Sa po fillova, nuk më lën të flas. Ja ke fur ti ja. Jo, Milaimi, Milaimi, atë ta sqaroj. Milaimi nuk të kërkoi të mos flasësh, të kërkoi mos u merr me ne personalisht. Merru me temën e diskutimit. Arbana do të ndryshë do të ikë. Vetëm pak, që Arbana do largohet. Kjo është sikur mi hudhën e moderatorëve. Me që Arbana do alergohet, po. Nuk duat vinë nivel të Olsit me akuzat dhe kritikat që bënë. Pika parë përmendi profesorin Alon Benmir, juftoj gjithë shikuzve që të përcjellin në rrjetet sociale qasjen e tij sidomos ndaj palestinezve dhe kritikat e ashpra që bën ndaj Izraelit, kështu që Olsi është një shpifs. Dhe këtë mund ta konfirmoni nëse Putinin e Alon Benmir në Facebook, në Twitter dhe për të parë qëndrimet e tij, kritikat që ka pasur nga ata. Me që ja kërkua Molsit, me që ja kërkua Molsit të bëjë një sqarim. U bë një sqarim. Arbana. Një konfirmim, një sqarim të shpifjeve që bën në adresë të njerëzve dhe të gënjeshtrave që është duke bërë për neve. Se asnjëherë. Mos u merrni pra me gjërat personale, të le të flasim pak për temën, të lutem. Pyetja ime akuzave, po. Pyetja ime është, ti mendon që ka më shumë xhami se sa gjduhet në Kosovë dhe në Shqipëri? Kjo është një pyetje. E dyta, a duhet bërë për shembull një për të parë, këta persona ose këto donator të cilët kanë ndërtuar këtë xhami, a duhet parë se si kanë kontribuar tjetër edhe në shoqëri? Mbas edhe të ketë pak transparencë. Pra në kopshte, në shkolla, në nuk e di, në interesat të tjera të masës. TIKA, organizata TIKA ka bërë renovimin edhe të shkollave dhe ka kërkuar të vendoset flamuri i Turqisë atë. Dua t'ju them diçka, ndërtimi i xhamive, ata nuk mund të vinë vetë dhe të nisin ndërtimin e xhamive. Është bërë në bashkëpunim me Bashkinë Islame sepse kemi një mufti të korruptuar. Rreth 10 vite më parë un kam kërkuar të marr të dhëna nga buxheti që ka Bashkia Islame dhe nuk më është dhënë zgjyrtarisht dhe un kam siguruar. Atëherë Arbana, çfarë ka TIKA nëse ti akuzon mëftiun? Pra, nëse Bashkësia Islame në Kosovë bie dakord, autoritetet bien në Kosovë bien dakord, pse duhet të akuzojmë TIKA-n? Pra, pse duhet të akuzojmë Turqinë? TIKA, unë e thash, nuk mund të vjen vetë dhe përmenda lidhjen me politikën, lidhjen me Bashkinë Islame. Se Entela vetëm ka dëgjuar. Entela vetëm ka dëgjuar në këtë rast. Për të bërë një ngacmim, tani qëndroi edhe pak Arbana, se qëndroi edhe 3 minuta na kanë mbetur. Njerëz të cilët nuk jetojnë në një vend, nuk mund të jenë as përgjegjës, as mund të merret mendimi nëse një institucion ose një ndërtesë është në funksion të njerëzve që i rrethon. Po thua me Arbana me zotrin, me këdo qofë që është jashtë këti vëndi, edhe jashtë këtë vëndi, jo më falë, më duhet të mbaroj të gjova. Më falë, më duhet të mbaroj. Ato që ti thëshin dezinformime, nëse duhet të meremi me bisedon tuaj, pastaj dalim nga tema. Ajo që ta zotria është, jam dakord që s'bëhet një studim, por ne në vendet rurale nuk mund të mbyllim shkollat se kanë 7 nxënës, e të tjera gjëra si këto. Pra, nëse diçka është në funksion të personave të cilët bashkëtojnë atë vend, ky duhet bërë ky lloj studimi, duhet ishte bërë para ndërtimit me këtë, unë jam dakord. Domethënë ndoshta ka vende që kanë më shumë nevojë për xhamia dhe kanë më pak, dhe ne na duhet të ecim, mua personalisht më duhet të eci 10 minuta dhe më shumë për të arritur në institucionin ku unë falem, në vendin ku unë falem, sepse nuk kam xhami në zonën time, ndërkohë që ka më shumë besimtar se edhe ndoshta do ishte e nevojshme, por të bësh analiza, për vende ku ti nuk je duke jetuar, është gjë shumë e lehtë. Duhen studiues që të futen në teren, të marrin libër në dorë, të bëj studime, ja, të bëj çfarë më mirë. Ne kemi profesori, ne nuk kemi statistika në teren, statistika duhet bërë në teren. Me laps në dorë shkim në shtëpi, ku ti shërbem, ku ti shërbem. Më fal, edhe një gjë të fundit. Më fal, jo vetëm një gjë të fundit. Zotria tha që ne jemi popull laik. Zotria thotë që unë shkoj ditën e Bajramit në shesh. Atëherë ti nuk je më, do të thënë nuk je më ateist,
edhe futesh te kontingjenti njerëzve që e kanë një intencion dhe një besim. Dakor? Edhe në kishë edhe në xhami. Dakor. Atëherë ke respekt për diçka që është për te njerëzve. Është ajo pjesa e shpirtit për të cilin ne quhemi njerëz të vdekur. Për sa kohë jemi njerëz të gjallë, ne kemi nevojë për institucione, kemi nevojë për kulte dhe i falenderoj madje ata persona që vijnë dhe investojnë gjëra të cilat ne nuk i bëjmë dot vet. Mirë, Entela, një pyetje. Një muaj më përpara ne kemi folur në Shqipëria Live për një shkollë e cila ishte e dëmtuar. Dhe prindrit ishin të detyruar që të dërgonin fëmijët e tyre 35 minuta me një fugon që duhet ta paguanin po gjithashtu institucionet për të shkuar diku më larg. Tani, si ka mundësi që ne nuk shqetësohemi apo nuk ftojmë këtë donatorin, edhe këtë donatorin që ndoshta ka ndërtuar xhamin, që të vijë dhe të thotë ndërtoje një shkollë këtu dhe do kesh një hapësirë në komunitet, pra le të bëhet një marrëveshje. Si ka mundësi që ne nuk e ftojmë? Pra ne nuk e kemi ftuar donatorin, nuk e kemi bërë projektin dhe nevojshmërinë që ka i vend pra për këtë. Pra ne kemi ftuar donatorin që ndërtoi xhamin. Ata kanë ndërtuar institucione arsimore dhe mjekësore aty ku është kërkuar nga bashkia, midbashkia, prefektura, zona. Kjo është përgjegjësia jona që ti kërkon gjërat e tua. Dëgjoj, e dim ne ku na dikon çatia, nuk mund ta dinë ata që vinë se ku na dikon. Një sekond, nëse mundën, mua nuk më po. A mund ta plasoj? Më një herë më pas për të bërë. Këtë debat po targetohet vetëm komunitetit musliman. Okej. Një profesor, vetëm një sekondë lutem. Komunitetin katolik. Vetëm një sekondë lutem, profesor Galim. Evangjelist. Përse ne nuk themi pse kisha katolike nuk ndërton shkolla, po themi vetëm pse arabët, e para. Po tema branë shkolla, tema për xhamin. Nuk është një numër kaq i lartë i kishave. Nuk është kaq i lartë numri i kishave. Nuk, jo, krahasim me numrin e xhamive. Ndoshta sepse ata kanë treguar më shumë interes në vendin tonë. Se ta ndërtuesi të kishave. E bën një herë tjetër atë gjë për një gjë. Më fal, një sekondë, një sekondë. Do të korrigjoj për një gjë. Numri i kishave është shumë i lartë. Është më i lartë se i xhamive. Po. Po, unë të sjell ty rastin e lagjes time në kombinat. Kombinati mos më sjell një lagje e para, mos më sjell një lagje. Kombinati, një minutë. Kombinati ka vetëm 2 xhami dhe ka 5 kisha. Ka dëshmitar të Jehovait, ka evangelist zionist amerikan, ka katolik, ka me ca sekte mormone të janë. Sot tema është për xhamin, sot tema është për xhamin. Jo që trojka, nuk flasim për xhamin, ne duhet të flasim për aktivitetet e grupit. Ose po të mësuar për këtë, Mila, vetëm një sjarim. Ne po flasim për kisha, për xhamin ti nuk prit. Jo, kur them, po flasim për kisha dhe për xhamin. Ne nuk po flasim as për godina të cilat mund të përdoren për nga evangjelistët. Eja bëj një diskutim tjetër në lidhje me këtë, bëj një kërkesë edhe atyre të cilët bëjnë gjithë drejtimin edhe monitorimin e institucioneve religjioze, ta bëjmë, të hapur kemi qënë, kemi o, shumë kërgje e flasim që prea lajë. Dëgjoj, futbolli nuk luhet me një portë, luhet me dy porta. Dhe ne në studio po kemi njerëz, po ne po flasim për futboll, po flasim për handball. Po jo pra, edhe feja, po kemi njerëz me tendenca anti-muslimane, filo-katolike. Ne mund të lejonë të them di fjalë sepse më duket ai zgjati shumë. Dhe kemi njerëz që punojnë për izraelit. Po jepi na sta merr ndaj poent Erdogani, dhe pak. Inshallah, ti fol si paguar. Ti fol si paguar, unë folim mbi bazën e fakt. Po si paguar, unë them se edhe në rast se janë 5 kisha, atje nuk është mirë. Më mirë do ishte me qenë 4 qerë dhe një kish. Që unë me ta knos të zemrën. Po ti fol me pagisë. Kisha, i merë Arabi Saudite. A i diti që ti ke sa shkollan laike në Tiran, që nga shkolla partizani e të tjerë, që ti po ti duhet të më shumë kohështë. Përse nuk e përmondim ne këtë fakt? Dakor, përse nuk e përmondim ne këtë që universitetin e Tiranës të abori Turqia? Universitetin e Durësit të abori Turqia? Këtë do më nëjmë përnu mendimin, këtë do më nëmë su që me përmend, ne që mos me përmend. Po jo më shumë të ishte, po jo më reolë si po si jo, ti fjallë të tua do më nëjmë gjutë të truri jonë, o mjera
ata studenta që ti edukon. Mirë, mos e prapë kalove personale, Olsi, të lutem, mos e kalove personale, të lutem. Olsi, po tani profesor Gani unë se do të ndryhy. Katundar gjithë Shqipëria një katun i madh është. Mos trish me metoda, të lutem. Vetëm hapra. Okej, po jo. Mos e bëni një diferencë. Katundarët është shumë e keqe. Ti katundarët shumë e mirë. Bravo, zonë që po i krahasimin me institucionet. Kishim pas kaq shumë ndërtuara, qerrët e ndryshme edhe xhamit. Domethënë unë do ta marr një shembull në Kroaci. Po. Rije ka një qytet kroat e ka kurzuar Katarin që të ndërtojë një xhami nëse i investon 650 milion në një projekt që ka investuar Katarin në Rijek me kusht që ta ndërtojë një xhami. Domethënë sikur na ta bënin një gjë të tillë do të bëshim shtet shumë i pastër. Pra e ka kushtëzuar, po thoni, e ka kushtëzuar këtë investim, këtë donacion. Pra mund ta ndërtoni xhamin nëse investoni te ky projekt i tjetër. Po, po. Domethënë ata kanë Katari ka porositur një projekt 650 milion i ka dhënë në Kroaci. Po, Kroatët i ka thënë me kusht, as i ka thënë me kusht që ta ndërtoni një xhami. Edhe xhamin e kanë financuar Katari. Domethënë 10 milion euro ka kushtuar xhamia në Rijek, unë nuk kam musliman, po ata kanë kërkuar Katar që të ndërtohet. E me qenë se ata kanë pas problem për hoxhën e kanë eksportuar nga Bosnë e Hercegovina. Ne e kemi rast shembull në Llap, në Podije, afër Podijeve, së është një krahin në Kosovë, ku janë ndërtuar në një katun, në një fshat, tri xhami, super luksoze, me nga tri minare, nuk ka as shkollë fillore, nuk ka as ambulancë, nuk ka as një gjë që mund të bëj fratë. Po profesor, një pyetje. Ne këtë llogari apo këtë pyetje duhet t'ia ngrem drejtuesit të institucionit fetar apo duhet t'ia ngrem drejtuesve tan? Se si vendosen kushtet e një marrëveshje? Këtë duhet t'ia ngrem. Se si vendosen kushtet e një marrëveshje tani nuk mbetet as nga unë dhe as nga dikush tjetër, apo jo? Tani Milaim duhet me qenë çik korrekt. Unë thash prej fillimit krejt fojë ti kosh. Çështja unë dash ta thaj nga shteti. Që nëse ne bëjmë projekte, ne aplikojmë dhe bëjmë kërkesa, janë pranuar, ti ke institucionin, institucionet më të mira dhe më të mëdha në vend, të cilët janë marrë me sindromën Down, autizmin, me spektrin në tërësi, janë investuar nga këtë vend, po jo shkërkuar me një projekt. Jo shkërkuar. Pra ne neve nuk bëjmë kërkesën e duhur. Po, pra, domethënë në vend të xhamit, Olsi më fal, ne nuk e kemi kushtëzuar. E dyta dhe më rëndësishmja, ne nuk kemi në kushtet. Kur marrim një shembull duhet të jetë paralelisht i njëjtë. Ne kemi besimtar në Shqipëri, nuk kemi në kushtet e Kroacisë që ka qenë një kompromis thjesht për të mbjell diçka e cila sipas zotërisë nuk është në funksion të njerëzve. Thjesht për të vjel fonde. Nuk është funksioni vetëm për të vjel fonde, edhe për të vjel të mira që i shërben shoqërisë. Po, thuaj, po, përfundoj profesor. Se duhet të përfundoj. Ja vetëm një sekondë, Olsi. E fundi, vetëm një sekondë. Do përgjigjesh direkt. Po. E dëgjoni dikën tjetër apo vetëm vetë? Jo, te ju jeni profesor. Nuk kemi nevojë për 1000 xhami në Kosovë, 1000 xhami janë ndërtuar në Maqedoni dhe 1100 xhami në Shqipëri. Domethënë nuk kemi as shumë besimtar, sepse sipas hapësirës gjeografike, është bërë një krahasim, Stambolli ka më pak xhami në raport me banorë se sa që ka Kosova ose Shqipëria. A do thotë që në Stambol ka më pak musliman, janë më pak besimtarë si është puna. Domethënë ne kemi atë shumë xhami edhe kreu e bashkisë xhami. E kuptoj, pra bën një paralelizëm, bën një paralelizëm. Ja ti marrin një përgjigje. Po. Domethënë e para asaj që tha Ganiu në studio, dëgjo, xhamit në Kosovë nuk i ndërton Turqia me Arabin Saudite, por i ndërton populli i Kosovës. Janë hoxhallarët, besimtarët që tërkasin. Asnjë xhami në Kosovë nuk e ka ndërtuar populli i Kosovës, gjithë janë nga bashkitë islame, do të thotë nga shoqëtia islamike. Asnjë xhami në Kosovë nuk është ndërtuar me kontributën e shqiptarëve të Kosovës. Ato takimi i çartë disa gjëra. Vetëm ta përfundoj se do kushtimi prapë në debat do kuptojmë asgjë. Ndërtohen nga kosovarët. Janë kosovarët ata që trokasin nëpër dyert e donatorëve, ata i thon duam për katundin ton, një xhami dhe ata shkojnë uajatin, e para. E dyta, ti përgjigjen pyetjes tënde, Flori, që ishte pyetje shumë e vëmendshme, domethënë a duhet t'ia drejtojmë në qeverisë punën e shkollave? Dhe normalisht që duhet t'ia drejtojmë qeverisë, sepse arsimi tek ne është diçka që i takon shtetit laik. Si në Kosovë, si ne në Shqipëri, jetojmë në shtete sekulare, ku feja është e ndarë nga shteti. Tani, kryeministri ynë Rama sa herë thot, Shqipëria humbet dhe nuk merr fonde nga Bashkimi Evropian, nga që ne nuk dimë të bëjmë projekte. Edhe mos ndërtimi i shkollave ka të bëjë me këtë gjë. Në institucionet
institucionet shtetërore, si në Kosovë, si në Shqipëri, janë shumë të dobta dhe nuk kuptojnë interesat e tyre kombëtare. Okay. Por, okay. Kemi një raport që fatë dhe shkatë me atësia. Kemi një shëmbull tjetër me bashkinë e Tiranës, e cila... Mosë zatë shumë se po e prishat pjesën e mesme me që e the. Milazim më lëtë flasë, di... Po dhe pa, në dhe në pjesë të vëtë ke le thetë mesme tash mosë e prish. Milazim, di gjohë, më falë, unë kam një kanal... Se kam Milazim, po Milaim. Me lazim si aji bimbash i Gjirokastrës e këtë. Po, për caj Gjirokastrës ta ka tredhë trunën ty. Po, mos e kemi dhe kemi pëtje. Gjirokastrës ta ka tredhë trunën, ta ka shterë komplet. Mos kaloni pra personale, se kemi pëtje. Jo personale, po, e shep të Gjirokastrës e shkome. Oj, duat të bëj një pëtje tjetër pra, mos më merë me Milajimin. Aji Milajime ka, edhe në që se ti janë dua Milazim. Edhe me ma thonë Milazim. Se këto e kam probleme. Ja, po, tani ti respektoje se aji po tre tolë. Respektoj. Po ju më kam problem memorie me këta emra turq që kanë këta në studio. Okay. Edhe duhet përgjigjem te ky. Kemi bashkinë e Tiranës, e cila është shumë e suksesshme për të marrë para nga vendet arabe. Kemi sheshin Skënderbej sot në qendër të Tiranës me këtë Skënderbeun, heroin e këtyre katolikëve që e kanë ndërtuar Kuwaiti. Çfarë thyrje? Jo, fal. Si lejon me ty heroin kombëtar? Heroin e këtyre katolikëve, po Skënderbej ma hero kombëtar. Jam shumë dakord, por o të fyesh do hym në një debat që s'do dalim dot. Po jo, Ademja Sholi është vlerë. Kjo është respekt, kjo është un me të respektin që kam për juve si moderator. Vetëm me fyt dikush Skënderbeun, me fyt dikush Ademja Sholi. Vlerë monumentale. Nuk je, nuk je duke hyrë. Mirë, mos vazhdo tani. Je disi sa delikate, ti je disi sa delikate janë këto tema. Mos u merr me figurat historike kombëtare të gjithë të lutem, a do t'i thosh me lajmin të mbledh të flasit, lutem. Po thua hero katolik Skënderbeu, nuk ka hero katolik Skënderbeu. Të lutem, mbaroje komentin e sheshit. Mbaroje komentin e sheshit. Olsi, Olsi, të lutem, prapë ofendime, jo pra tani. Olsi, jo me ofendime. Olsi, të lutem. Di se kush është Skënderbeu. Olsi, jo, tani ti di sipas mënyrës tënde kush është Skënderbeu. Për pjesën më të madhe shqiptarë është heroi jon kombëtar. Tani mos kalon ofendime, të lutem. Po jo. Unë nuk po e mohoj që është heroi kombëtar. Okay. Po them që me Lazimin nuk e di kush është Skënderbeu. Jo, jo, e di shumë qira se kush është Skënderbeu. Olsi, a do të bëj një pyetje të lutem? Një pyetje shumë shkurt. Shumë a do ishte më mirë për një komunitet, ku do qofte ai? Po të lutem përgjigju sinqerisht, dhe dhe më dhe si qofte edhe si qytetar mbi të gjitha, që në atë komunitet të investohej, jo vetëm një xhami, po të investohej një qendër kulturore, një qendër kursesh profesionale për të rinjt, e disa teatro, do më fal, sa qytete në Shqipëri nuk kanë as teatr, as kinema, të rinjt nuk kanë çfarë bëjnë dhe shkojnë përfundojnë nëpër krime, në rrugën e drogës. Tani, pse duhet patjetër xhami? Nuk do ishte më mirë për të investuar te këto gjëra që mund t'i gjejmë një mënyrë këtyre të rinjve, t'i japim një të ardhmë, një rrezë drite? Eriona ke 100% të drejtë dhe unë të jap si shembull qendrat e para profesionale në Tiranë, ku gazetarët tanë sikur Belina Budini edhe shumë të tjerë kanë mësuar anglisht dhe kompjuter, i kanë ndërtuar arabët. Por Tirana ka qenë plot me qendra profesionale, edhe sot e kësaj ditë te Zogu i Zi keni një qendër profesionale ku mësohet anglishtja, kompjuteri, shumë skills dhe kjo financohet nga Katari. Për qendër falas apo me para? Falas apo me para? Jo, shumë janë falas, bile shumë rëbaqepës. Se për që me para nuk është donacion pasaj, është si përmarje. Jo, i ke falas, por shumë nga këto qëndra, neve na imbyllën Izraelitët dhe Amerikanët, pas grushtit të shtetit që ndodhi në Shqipëri, dhe tranzicionit të pushtetit në vitin 2000. E pas karoksida Amerikanë këtë në trung, edhe Izraelitët. Alon Ben Meri, që është një agent Izraelit. Prap, ka një të kënjë për që shqiptarët se njojnë, pjesa me madhe shqiptarëve se njojnë. Unë e ve, a mund të them diska shkurë. Të lutëm, disakur. David Phillipsin, se këta dalin të këzëri Amerikës, të japin urdra Merremi me Thelbin. Po pra. Le të merremi pak me Thelbin. Të lutem, le të merremi pak me Thelbin. A mund të them diçka? Në bjem dakord për një gjë. Nuk po marrim fare as xhamit, po marrim objektet e kultit. Në një lagje, në një komunitet, është më mirë që të ketë godina kulturore se sa objekte kulti? Ne jemi taksa pagues që gjithë, kështu që këtë gjë mund t'ja kërkojmë shumë mirë atyre të cilëve u paguajmë taksat. Jo, është mirë, është mirë. Ja ta mbaroj të duhen fjalin. Jo, një fjali ta çoj. Jo, dakor, është mirë. Kjo është pyetja.
Domethënë, në qoftë se duhet i kërkojmë, kemi ku i kërkojmë, atyre cilët i dërdhin taksat gjithë vitet e jetës tonë, a detyrisht më mirë këto bëhen me anë të studimeve. Nuk bëhen duke ndejt këtu në studio. Duhet me marr studiues, vajta djemtëri që kanë shumë dëshirë, lapsa ndor dhe me i studiu lagjet. Përdesë janë ndërtuar xhamia kanë qenë nevojshme. Po mirë, i edhe prindas. Kanë qenë të nevojshme aty. A nuk do që ta dërgosh vajzën në një qendër kulturore të mësoj art, të mësoj të pikturë, të mësoj të gjej pianos? Atë dërgoj vajzën, unë kam piktore vajzën. Pikërisht pra. E madhe. E di pra, ti do të pyetë. Pikërisht pra. Ka filluar nuk do që t'ia kërkojnë pikturat. Hapësira për të shfaqur talentin e saj. Patjetër që duam nga 5 xhami në lagje le të jenë një xhami dhe një galeri. Tani, dhe një galeri. Unë dua të them faktin që kam qenë një ndër nisëtarët kur bë projekti i parë, një ndër projektet që edhe Olsi e përmendi, që ipen kurse të ndryshme formimi, të cilat nuk mbajnë më vulën fetare sot, sepse kanë kaluar në sipërmarrje, 10 vitet e para kanë qenë sponsorizim komplet fetar. Pra si janë aty sot janë biznese, sot janë biznese pra. Domethënë, i është dorëzuar sipërmarrësve, sepse donatorët janë të rrethur për shkak marrëveshjeve të shteteve, gjëra që ne nuk i hym dot, janë gjëra gjeopolitike. Po pra, dakord, pra, a do ishte më mirë qytetet në Shqipëri përveç Tiranë, Durrës dhe Korçë nuk kanë teatro dhe nuk kanë kinema? Dakord, patjetër. Pra në raport me gjithë të numër kaq të lartë kisha xhamia, institucione shtetare. Që ti të vish me mua një ditë ku ka shfaqje në Teatrin Kombëtar dhe të shikosh sa pak pjesëmarrës ka aty. Atë vite që shkoi janë në rregull të teatrit. Kjo është gjëja. Duhet ta shikosh sa i duan artin. Nëse një besimtar, nëse një teatr private, të cilat e ngopin këtë hapësirë. Për mua është shumë e rëndësishme. Nëse një besimtar, ose direkt do vi pastaj. Nëse një besimtar shkon në xhami, në kish, nuk e di në katedrale dhe është goxha i devotshëm si besimtar. Por ai nuk ka parë asnjëherë asnjë teatr, nuk ka shkuar një herë tek një bibliotekë lagjës. Se do ta etiketojmë që është besimtar dhe të mos themi që është shqiptar, që nuk ka parë kur teatr, nuk ka shkuar kur në bibliotekë. Po kupton? U po tregoj një gjë. E di pse besimtar që nuk kanë parë bibliotekë mesi nuk ka. Kam lexuar në librat e arkitekturës për objektet e kultit, një ndër arsyet pse arkitektura e tyre ishte ashtu sepse ato kishin dhe një mikpritje sociale kulturore për të qenurit besimtar. Më kupton? Tani ka dhe një ndjesi komuniteti. Arkitekturën në botë që nuk është shëruar akoma së studuar i kam të varfër. A jemi në varfër nga në kulturore? Andaluzia është vëndi cili është ka prodhuar arkitekturën botërore që studiojë sot në gjithë universitetet dhe ka që një vënd musliman. Do të thotë, ne kemi prodhuar art dhe kulturë. Këtë po të thotë Flori. A jemi në shqiptarët. Po pra, jemi shumë të varfër, kemi shumë nevoj shpirtërore nga ana kulturore për të përmbushur. Feja shumë personale, pa tjetër mos të kenë lirinë e besimit dhe të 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 sepse nuk mbushet salla. Po. Kështu që jo, ka shfaq ka shfaqje që mbushet salla dhe nuk ka shfaqje njerëz të tjerë. Ama njerëz të tjerë. Data që duhet të rrit njerëz të tjerë. Jo të shih një shfaqje. Dgjoj 30 sekonda. Me qenë se jemi te Milaimin Olsi dhe pastaj tek te respektoj kulturën. Milaimin dhe pastaj tek ty. Milaimin dhe pastaj tek ty. Do të më thon vetëm një diçka. I vetmi monument i kombit shqiptar që mban mua me qenë krenar. Pse jam shqiptar? Është toleranca fetare. Një dhe e dyta gjuha shqipe. Skënderbeu ka lind ortodoks, është bën musliman dhe ka vdek si katolik. Kështu që unë, po them edhe një herë, kur shqiptarët në historinë e vetë nuk kanë pas luftë fetare. Kjo është monument. Ajo që ka ju po thoni, edhe zonja, edhe çdo njeri normal ju thotë që krahas monumenteve fetare duhet kemi teatr, duhet kemi salla sportive, gjitha. Kështu që unë përgjigja ime është ndoshta çfarë ka qenë për ta zgjeruar pak më shumë këtë temë, mund të ishin përfshirë të gjitha objektet e kultit, por duke qenë se na ngacmoi shkrimi i profesorit do prandaj ta bëjmë një ditë tjetër me të gjitha objektet e kultit. Olsi. Po. Për ta mbyllur. Po, për ta mbyllur këtë. Po mos e kthe, do japësh thjesht përgjigje për çfarë po pyesim. Mos. Jo vetëm unë do vija vetëm fakte. E para, se u sulmua me të pa të drejtë Turqia. Turqia në Shqipëri, në përmjet institucionit të Tigës, shqiptarve po u restauron shkolla dhe universitete. Biblioteka jonë kombëtare, arkivi ynë qëndror, ku ne mbajmë ato dokumentet e Skënderbeut e çfarë kemi, janë të gjitha financime të qeverisë turke. Turqia ka financuar zyrën e promovimit të turizmit në portin e Durrësit. Ka financuar digitalizimin e bibliotekës kombëtare në Shqipëri. Ka financuar dhoma për pensionistët në Shqipëri. Ka financuar restaurimin e kishave e xhamive.
e kaldrëmeve që nga Gjirokastra e deri në Kruj, Krujën e Skënderbeut. Ka rekonstruktuar kopshte në Kruj, shkolla, shkolla që janë... Pra ka dhe një kontribut për te jo të përqëndruar vetëm të feja, po ku do, më gjërë, e kuptoj. Dhe bota islamike, do më thënë, në Universitetin e Vlorës e ka për Turqia. Banka islamike zhvillimit ka ndërtuar ujësjellësin e Mirditës. Kemi hidrocentrale turke në Mirditë, ku i jepe i katolikëve tanë edhe ujë, edhe dritë. Pra, në teme kemi patur për para 2 javë shoqësi dhe kanë zitur një debat shumë të madhë. Se është vendosur me flamuri turkat. Vetëm për vendosjen e flamurit. Shtëpia e familjes Zyber Halluli të jetimve është rekonstruktuar nga Turqia. Qendra e peshkimit dhe laboratori i hidrokimis nga Turqia. E pas ke bërë listën, e pas ke bërë listën gati, do të thënë. Jo, lista e flamurit në shkollën, edhe në shkolla ku ka projekte italiane, në sala të laboratorit ke flamurin italian te dera. Normalisht ku ka financim duhet vënë një vulë se kush e ka financuar. Nuk kemi kundër donacioneve. Ju po thoni pse nuk financojmë në art, në mirë ditë ka të vendoset flamuri. Në mirë ditë vendosja e flamurit është bërë nga një supermarket, është biznes. Po shfrytëzon tokën dhe vendin në Shqipëri, pra edhe ka ngritur biznes, është kompleti gjë. Jeronim Derada që kemi në Tiranë e ka rikonstruktuar për ende tuar Kuvajti. Tani, pse qeveria jon kërkon që ti marrësh. Ta pyes pak Erionin, Eriona mos do pasaportën turke. Jo, nuk e dua pasaportën turke. Dëgjoj, Olsi, domethënë nuk i vë njëri në dyshim të gjitha këto investime që përmendë dhe njerëzit padyshim që janë edhe mirë njohës. Dhe natyrisht faji më i madh qëndron tek autoritetet tona që janë kaq të paafta të ti bëjnë sa gjëra vet, siç është pjesa e institucioneve arsimore. Eriona, jam dakord këtu. Problemi është kur disa persona propagandojnë islamofobinë që Dobrisha Qosic edhe autorët e Naçertanjes sërbe propagandonin kundër shqiptarëve dhe besimit të tyre. Apo edhe kur sulmohet komuniteti ortodoks. Ne në Shqipëri kemi tolerancë fetare dhe kemi tikën, qeverin turki që ka restauruar... Ok, nuk kemi më kohë, të kërkojnë dhjesë, po s'kemi më kohë, mund të vazhdojmë të diskutim. Do të angrem prapë si diskutim, realisht do të angrem si diskutim, sepse ka ngrën shumë debat sot, po do të zgjerojmë pak më shumë. Do kemi përfaqësues në gjitha... Për te, gjdo kultit, gjdo institucionet fetar, pisa shpirtërore, zotria e thash personale, gjë që ne jemi fenarë, që jemi shqiptar, kemi mbjetuar në një histori shumë të vështirë, dhe ajo që duhet ruaj me fanatizëm, përveç gjërave personale, është kombi që ne kemi. Dhe ne kemi nevojë dhe për të sandarit. Shkurë, 30 sekonda. Shikot të qështja e vlerësimit, nuk duhet kur harru gjdo njeri normal, se në qofë se një njeri shkon me një diamant, të njerëzit që shesin drum me gomarë, edhe vlera diamantit është $400,000, aj nuk ta blenë asë për $10, shko të argjentari, t'jep $400,000, prandaj nuk është si me të vlerësu gomargjia, si me të vlerësu argjentari. Qështja fejësa shumë personale. E drejtë që është personale. Gjithë njerëzit, ka njerëz budista, ka gjithë popullit e botës, betësojnë një zotë. Temat që krenon në shumëti edhe shqiptarët që jetojnë jashtë, sepse sa herë që diskutohet, bashkëtesa fetare i bën që të ndjenë shumë mirë. Gjithsesi, faleminderit që ishe me ne, Entela. Faleminderit. Faleminderit. Gjithsesi, faleminderit Arbanën gjithashtu edhe profesorin Ganiun që e kishim në lidhje. Ma ka mësuar emrin Olsi, Milazë. Olsi ta ka mësuar, po, ta di shumë mirë. Ne ndërkohë do të shkëputemi, pas pak do të kemi një histori që na ka ngacmuar Shqipëria Live. Duam që ta sjellim për gjithë ju që na ndiqni për të kuptuar derisa ku shkojnë vështirësitë në jetën e njeriu.